Mirëmëngjes të gjithëve. Është gëzim të takohemi së bashku. Lavdi Zotit për mundësinë që Zoti na jep. Bibla thotë që dita e Zotit është dita ku Jezu Krishti do të vijë të marrë gjithë lavdin edhe nga lindja në Perëndim do të lartësohet ai. Nuk jemi akoma sot, sepse Jezu Krishti akoma nuk ka ardhur fizikisht mbi tokë. Po Bibla thotë edhe pra 13, ai e quan të dielën ditën e mbledhjes së besimtarëve, dita e Zotit nga ana praktike. Kush e mbledhja jonë së bashku është një pikturë e asaj që do të kemi për gjithë mbretërinë. Edhe kur ne mblidhemi së bashku, Jezusi është këtu, edhe ai gjithashtu mbretëron. Edhe së bashku ne jemi duke i dhënë Perëndis tonë që meriton derë dhe lavdi. E di që një ditë çdo gjuhë do të bjerë përmbys përpara tij. E di që sot emri i Zotit hidhet poshtë, por një ditë do të ndodhë që çdo gjuhë që ne shohim do të përulet, çdo gjuhë do të rrëfejë që ai Zot. Po për ne vim të dielave së bashku si familja e tij, dhe çfarë bëjmë? Ne lartësojmë atë që shidenjë, që bota ende nuk e njeh. E ne shpallim atë emër, sepse bota nuk e di, nuk e njeh kush është ai. Por ne së bashku e bëjmë këtë gjë. Dhe ju lutem le të shikojmë pak te Psalmi 8 vargu parë. Davidi është duke thënë sa i mrekullueshëm është emri yt për gjithë rregullin, o Zot, Zoti ynë, që vure madhështinë tënde mbi qej. Bibla thotë që emri i Zotit është i mrekullueshëm. Davidi në frymëzimin e frymës së shenjtë e shprehu këtë gjë, sepse nuk ka asnjë emër si emri i Perëndis tonë. Edhe tek Zanafilla ka një bisedë për emrat, edhe është një bisedë interesante midis dy burrave. Edhe ata po flasin me njëri tjetër për emrat. Njëri prej tyre është engjëlli i Zotit, tjetri është Jakobi. Edhe Jakobi është në një pikë në historinë e jetës së tij që Perëndia ai ndryshon emrin. Ai thyhet faktikisht. Edhe ai kalon gjithë natën në lutje përpara Perëndis. Ai ka kapur fort këmbët e Perëndis. Edhe po flasim për këmbët e engjëllit të Zotit. Edhe ky është Zoti Jezu Krisht përpara se të mishërohej, përpara se të lindte në Betlehem. Edhe ndërkohë që ka kapur fort, ai është thyer, është përullur, ka qarë, ka rrëfyer gjithë mëkatet, edhe ka vendosur me zemrën e tij edhe në jetën e tij të kthehet drejt me Zotin. Edhe në këtë natë ndryshon emri, dhe arsyeja pse ndryshon emri është sepse ndryshon karakteri. Por është interesante, edhe kjo është temë tjetër në këtë. Tek Zanafilla 32 vjen re diçka. Tjetri tha, cili është emri yt? Sepse ajo që ndodh është që ndërkohë që engjëlli i Zotit po largohet dhe kërkon të largohet, Jakobi nuk e lëshon, edhe i thot nuk të lë derisa të më bekosh më përpara. Edhe i thot cili është emri yt? Edhe duhet kuptoni diçka, në fjalën e Perëndis emri nuk ka kuptim thjesht si tingëllon. Në fjalën e Perëndis emri ka të bëjë me karakterin, ka të bëjë me personalitetin. Dhe kur ju lexoni në shkrimë që emri i Zotit është i mrekullueshëm, po flasim për karakterin e Perëndis, po flasim për atributet e Perëndis, po flasim për personalitetin e Perëndis. Edhe kur engjëlli i Zotit e pyet Jakobin, ai thot cili është emri yt? Nuk është se nuk e dinte emrin e tij, por dëshironte që Jakobi të prezantonte karakterin e tij përpara Perëndis. Sepse emri është karakteri. Edhe Jakobi kujtohet pak. Edhe zbulon veten e tij ashtu siç është, ashtu siç në të vërtetë është. Edhe ai thot jam Jakobi. Dhe Jakobi ka një kuptim mashtrues. Ai gjithë jetën e tij është thirrur mashtrues. Ky është kuptimi i emrit Jakob. Edhe ai shkon përpara Zotit i dorëzuar dhe thot unë jam mashtruesi. Edhe kthen gjithë jetën e tij aty, edhe shikon përpara Zotit sepse ai shkoi tek babai i tij. E pyeti babai i tij, kush je ti? Ai tha unë jam Esau. Edhe vazhdon jeta aty mashtrim pas mashtrimi, edhe me Labano mashtron vjerrin e tij, e vazhdon mashtrim pas mashtrimi. Por në këtë pikë ai është thyer. Edhe ka kaluar gjithë natën ndërkohë që ka frikë nga Esau që po vjen që ta vras. Sepse prandaj u largua nga frika e vllait vet. Edhe ai takon Zotin, edhe ai çon, edhe lutet, edhe përgjërohet. Edhe Bibla thotë që kur ai u thye, edhe ai zbuloi veten e tij, kush je ti? Unë jam gënjeshtar.
unë jam lakmues, unë jam kranar, unë jam braveci, unë jam idhujtari, unë jam edhe zbulon emrin e tij, thashë të me gjiu, sepse ne jemi shumë të prirur të mos zbulojmë natyrën tonë, por të mbrohemi të veshim një robë mbrojtëse. E them këtë sepse është e rëndësishme për të kuptuar që emrat në Bibël janë të lidhur me karakterin. Edhe kur Perëndia ta afrohet, edhe ai nuk të shef ty e ke emrin Zani, e ke emrin Koli, e ke emrin Teri. Po si e ke emrin? Mund të kesh emrin Besniku, mund të kesh emrin një njeri që lutet, një njeri që shërben Perëndis, një njeri që jeton një jetë të shenjtë, një njeri që adhuron Perëndin, në vend që të kesh atë emër tjetër. A dy burrat e kuptojnë mirë njëri tjetrin. Edhe është interesante që Jakobi thot, po emri yt cili është? Edhe ai do të di emrin e Perëndis. Edhe engjëlli i Zotit thot, pse e do emrin tim? Edhe unë dua t'ju pyes ju, pse e doni emrin e Zotit? Cila është arsyeja që e doni emrin e Zotit? Ka ndonjë arsye pse e doni emrin e Zotit? Pse emri i Zotit është kaq i mrekullueshëm për ju? Pse? Tek Osea 12:4-6, Osea na jep më shumë detaje edhe na tregon që ky burr që luftoi me Jakobin nuk ishte thjesht një njeri, ishte vetë Perëndia që u shfaq aty. Përpara se Jezu Krishti të mishërohej, Perëndia ju shfaq Jakobit në formë trupore, si një burr. Edhe Bibla thot, me xhirin e nënës mori vllajën e vet nga thembra dhe me forcën e tij luftoi me Perëndin, po luftoi me engjëllin dhe fitoi. Çau dhe ju lut shumë. E gjetën në Bethel, atje ai foli me ne. Domethënë, kush është ky angjëlli i Zotit? Kush është ky me të cilin Jakobi u përball? Kush është ky që Jakobi tha, më trego emrin tënd? Edhe ai tha, pse do emrin tim? Zoti, Perëndia ju shtrive, emrin të cilit është Zoti. Qindra vite më vonë, e shohem që engjëlli i Zotit i shfaqet Manoahut. Edhe kjo është në lindjen e Sansonit, që Perëndia e përdor fuqishëm atë. Edhe Manoahu gjithashtu i bën të njëjtën pyetje. Se gjyqtar 13, 17 dhe 18 thot, pastaj Manoahu i tha angjëllit i Zotit, cili është emri yt që të realizohen fjalët e tua, që ne të kemi mundësi të nderojmë. Engjëlli i Zotit përgjigj, pse vallë të kërkosh emrin tim? Ai është i mrekullueshëm. Pra po flasje për emrin e Zotit. Sa ai mrekullueshëm është emri yt. Edhe nuk ka asnjë si ai emër. Bani mend çfarë tha Davidi te Psalmi 8? Emri i tij është i mrekullueshëm. Në dhjatën e vjetër, pra po flasim për karakterin. Jakobi zbuloi karakterin të Zotit dhe i kërkoi atin me të cilët ai po luftonte të zbulonte karakterin e tij. Dhe në dhjatën e vjetër gjithmonë do të vinë re që emrat e Perëndis janë të lidhur me natyrën e Perëndis dhe janë zbuluar njerëzve të tij bazuar në atë nevojë ose në atë vështirësi ose në atë luftë ose në atë gjë që ata kanë patur nevojë. Për shembull, Abrahami e njohu Zotin në malin e Moriahve, kur ai shkoi të ofronte birin e tij. Dhe Perëndia nuk e la që të ofronte birin e tij, po siguroi një dash, një qenj për birin e tij. Edhe Bibla na thotë që ai e thirrri Perëndin, Perëndia që siguron. Jehova Jere. E nëse vazhdo në fjalën e Perëndis, do të vësh re mjaft gjëra. Gedeoni ishte në një kohë kur ai kishte frikë. Edhe në frikën e tij nga armiqtë ose çfarë do t'i bënin atij, ai e njohu Perëndin edhe thirrri Perëndin Jehova Shalom. Sepse Zoti i dha paqe edhe e qetësoi nga gjitha frikra. Mojsiu e njohu Zotin në luftë, ndërkohë që Izraeli ishte duke luftuar poshtë në Lugin kundër Amalekitëve. Edhe ai mbante lart shkopin, të cilin ishte shkopi Perëndis. Edhe Mojsiu e njohu atë si një luftëtar. Edhe ai thirrri Zoti është flamurim, Jehova Nisi. Edhe mund të vazhdojmë kështu. Davidi e njohu Zotin si një bari, që kur ai kishte nevojë për përtëritje, kur ai ishte i rrëzuar, edhe vajti dhe e ngriti Zoti, edhe bëri që të mundur që të mund të qarkullonte gjaku,
Sepse një dele kur është e rrëzuar fillon të mund të ketë probleme me qarkullim, edhe në qoftë se nuk e ngërë, ajo do të ngorë, do të vdes. E Davidi e njohu Zotin kështu, edhe ai e thirrë Zotin pikërisht me këtë emër, Jehova Ra, Zoti është bariu im. E mund të vazhdosh edhe të vazhdosh në gjithë këto gjëra. Do të bësh përre që kur Perëndia i zbulohet njerëzve, njerëzit e thirrën atë, bazuar në atë pjesë të karakterit në cilën Perëndia u zbulua atyre. Prandaj Zoti e pyeti Jakobin dhe i tha, cili është emri yt? Edhe Zoti vjen edhe ju thotë juve, cili është karakteri juaj? Unë jam besniku, besnik në shërbes, besnik në dhënie, besnik në të vjeta, besnik në shtëpinë tënde si Mojsiu, si Zoti Jezu Krisht. Ase unë jam ai që vish kella shko në kish. Jam ai që gënjej, jam ai që lakmoj, jam ai që kam syt mbi perëndit e kësaj bote. Jam ai që bëj thashëtheme, jam ai që vjet të vjetën, vjet oferta. Kush jam? Dhe në qoftë se nuk thyesh përpara Zotit, ti do të vazhdosh të mbash atë emër derisa Jezu Krishti të vijë. Por nëse thyes, ai do të ndryshojë emrin. Por Perëndia ka një emër. Edhe ai gjithashtu dëshiron të dini që emri i tij është mbi secilin prej nesh. Është mbi secilin prej nesh. Edhe kjo është e rëndësishme në këtë. Te Psalmi 91:14 thuhet, duke qenë se ai ka dhënë mbi mua dashurinë e tij, unë do të të çliroj dhe do të toj lartë në vend të sigurt sepse ai e njeh emrin e tij. Hynore, njohja e emrit të Perëndisë ka shumë rëndësi për njeriu e Perëndisë. Sepse në qoftë se e njeh emrin e Zotit, disa gjëra ndodhin në jetën tënde. Disa gjëra ndodhin në jetën tonë. Edhe Bibla thot, ai do të kërkoj dhe unë do të përgjigjem, do të jem me të në fatkeqësi, do të çliroj dhe do të përvdoj, do ta ngop me jetë të gjatë dhe ti do t'i tregosh shpëtimin tim. Në qoftë se studiojmë Biblën, fjala njohje në shkrime ka të bëjë me të hysh në një marrëdhënie të thellë, ashtu siç është marrëdhënia martesore. Pra të njohësh emrin e Zotit, të hysh në një marrëdhënie të thellë me Perëndin, të hysh në një marrëdhënie të ngushtë, që ti e njeh karakterin e tij, edhe ai të zbulohet ty, edhe ti e njeh emrin e tij, dhe mbi të gjitha ke vendosur dashurinë tënde mbi të. I vetmi që është i denjë për të vendosur dashurinë tonë mbi të është Zoti. Edhe Bibla thotë që kur ne e njohim emrin e tij, ka çlirim, ai na çon lart në një vend të sigurt. Ai gjithashtu përgjigjet kur ne lutemi. Ai gjithashtu do të na nderojë, edhe do të kujdeset për jetën tonë të përditshme. E Bibla thotë do t'i tregoj shpëtimin e Zotit. E dini që keni nevojë që të shihni shpëtimin e Zotit? E do të flasim për shpëtimin e Zotit. Ju keni nevojë që Zoti t'ju tregojë shpëtimin e tij. Nuk po flas për shpëtimin nga ferri, shpresoj që të gjithë janë shpëtuar. Po flasi Zoti do t'ju tregojë shpëtimin e tij në qoftë se njihni emrin e tij. Dhe Bibla na tregon që emri i tij nuk u zbulua. Edhe në fjalët e urta bën një pyetje e mençur. Cili është emri i tij? Cili është emri i tij? Dhe emri i birit të tij po që se ti e di. Dhe ky emër u zbulua kur Jezu Krishti lindi në këto. Në Betlehem, te Mateu 1:21 thot, dhe ajo do të lindë një djalë, dhe ti do t'i vësh emrin Jezus, sepse ai do të shpëtojë popullin e tij nga mëkatet e tyre. Jezus është emri mrekullues. Jezus është emri Perëndisë tonë, është emri mbi çdo emër. Është Perëndia i përjetshëm, vetë ekzistues. Ai quhet në Bibël si dëshmitari besnik dhe i vërtet. Ai është qengji i Perëndisë dhe luani i fisit të Judës. Ai është unjami i pandryshueshëm në kohë, dje, sot dhe përjet. Jezus i quhet fjala e Perëndisë, i parlinduri nga të vdekurit. Është drita e botës, buka e jetës. Ai është ringjallja dhe vdekja, i pari dhe i fundit, alfa dhe omega. Është guri që ndërtuesit e hodhën poshtë, por u bë guri i qoshës. Është kreu i kishës, kreu i çdo pushteti dhe principate. Është krijuesi, që krijoi të gjitha gjërat. Ai quhet Perëndi i fuqishëm, Ati i përjetshëm, Princi i paqes. Jezusi, emri mbi çdo emër.
Në Bibël ai quhet i shenjtë i Perëndis, mbreti i lavdis, mbreti i përjetshëm, i pavdekshëm dhe i vetmi Zot. Ai quhet kreu i ushtrisë së Zotit, kapiteni i shpëtimit ton, ndërmjetësi i beslidhjes së re, kryeprifti i përsosur, qengji i Perëndis. Ai trëndafili i Sharonit, zambaku i luginave. Ai quhet biri i njeriut, Adami i fundit, biri i Perëndis, i plot fuqishëm i Zot, që ishte, që është dhe që do të vi, i drejti dhe i shenjtë i Perëndis. Ai është fjala që u bë mish, imazhi i Perëndis, shkëlqimi i lavdishëm të Perëndis, miku i mëkatarëve, shpëtimtari i botës. Jezusi është gjithçka që kam dhe gjithçka që më duhet të kem. Ai streha ime e lartë, ngushëlluesi im, paqja ime dhe mbrojtësi im. Jezusi është bariu që më përtërin shpirtin, më çon pranë ujrave që më shlodhin. Ai më rilindi dhe është besnik çdo ditë i jetës time. Ishte, është, dhe do të jetë besnik dhe kur të mbyll sytë të kalojë në luginën e hijes së vdekjes. Është Jezusi, emri mbi çdo emër. Ai është tërësisht i përkryer në çdo pikpamje. Prandaj kënduam, kush valet të mbi yra, kush val detit i flet, në zjarr val kush shëndron krahun te, ose pranë teje. Të ushtoj, por si luan, gjakun derdh, por si një qengj, dhe shërimi në duar të mbartit. Është Jezusi. Ai është ndërmjetësi i vetëm midis Perëndis dhe njerëzve. Ai është Perëndi i vërteti dhe jeta e përjetshme. Prandaj është emri mbi çdo emër, thot Bibla te Filipianët 2. Sepse është emri i Zotit. Ne kemi marrë shpëtim në atë emër. Ne mblidhemi dhe shërbejmë së bashku në atë emër. Ne shpallim lajmin e mirë në atë emër. Ne japim të gut një goduj në atë emër. Ne adhurojmë dhe lutemi përpara Fronit në atë emër. Ne vuajmë dhe durojmë në atë emër. Ne kemi shpresë, gëzim dhe fuqi në atë emër. Ne mbahemi fort në atë emër. Do të ngrihemi lart një ditë për shkak të atij emri. Do të ulemi në fromë me Jezusin në atë emër. Perëndia ai shpëtimit tim. Kjo është tema sot. Perëndia ai shpëtimit tim. Ne do të flasim 3 gjëra sot. Jam mjaft të rëndësishme për këtë. Dhe nuk po flasim për shpëtimin ton nga ferri. Po flasim për shpëtimin në jetën e përditshme ditë pas dite. Sepse ai është një Perëndi i tillë, një shpëtimtar. Do të flasim për kuptimet e shpëtimit në Bibël. Do të flasim për aspektet e shpëtimit në Bibël. Do të flasim edhe për burimet e shpëtimit në Bibël. Së pari të flasim për kuptimet e shpëtimit. Kur ne përdorim fjalën shpëtim shpesh herë, ne e përdorim në kontekstin e shpëtimit nga ferri, ose nga dëshkimi i përjetshëm. Kështu përdorim gjithmonë, pothuajse gjithmonë. A je shpëtuar? A do shpëtohesh? Ky është konteksti. Konteksti është, a je shpëtuar? A ke një marrëdhënie me Jezu Krishtin? A di me siguri 100% që do të shkosh në paradiz? Te Veprat 16:30-31, një rojtar i burgut pyet edhe thot, zotërin, që duhet të bërë që të shpëtohen? Edhe konteksti është për të shpëtuar shpirtin e tij. Edhe ata i thanë, beso në Zotin Jezu Krisht dhe do të shpëtohesh. Pra, fjala shpëtim në Bibël referohet shpëtimit të shpirtit. Po, jo gjithmonë referohet shpëtimit të shpirtit. Madje mjaft herë, Perëndia përdor në kontekste të tjera, prandaj po flasë për kuptimin e shpëtimit. Te Mateu 14, Pjetri gjithashtu, ai thret Zotit Jezu Krisht, o Zot shpëton. Por konteksti nuk është për shpëtimin e shpirtit të tij. Se te Mateu 14, vargu 28 thot, dhe Pjetri duke u përgjigjur tha, Zot, nëse je ti më urdhëro të vi te ti mbi ujëra. Atëherë ai tha, eja, dhe Pjetri zbriti nga barka dhe eci mbi ujëra për të shkuar te Jezusi. Por duke parë erën e fortë u friksua, dhe si filloi të fundosej bërtiti duke thënë, o Zot, shpëton. Nuk mund të zbatohet për shpëtimin e shpirtit. Pjetri ishte duke u fundosur në ujëra dhe po mbytej. Edhe ai po thret që të shpëtohej nga mbytja, nga një problem fizik në atë kohë. Edhe Jezusi shpëtoi atë në këtë problem fizik që Pjetri kishte.
Pra jo gjithmonë në Bibël shpëtimi është i lidhur me shpëtimin e një shpirti. Tek e para Timoteu 2:13 deri në 15 thuhet, sepse së pari u formua Adami dhe më pas Eva, dhe nuk u gënjua Adami, por gruaja u gënjua dhe ra në shkelje. Por do të shpëtohet përmes të lindurit fëmijë, në qoftë se do të qëndrojë në besim, në dashuri dhe në shenjtërim me modesti. A shpëtimi i një gruaje nga vuajtja e përjetshme përmes lindjes së një fëmije? Qoftë është kështu, të gjitha gratë në Durrës që kanë lindur fëmijë janë të shpëtuara. Ka nevojë të ndajmë ungjillin. Por nuk është ky konteksti. Konteksti është që gruaja mashtrohet. Edhe Zoti referohet kësaj tek Zanafilla, edhe ajo që na tregon te Zanafilla është që Eva është mashtruar. Apostulli Paul gjithashtu i thot kishte si druaj që ashtu si gjarpëri mashtroi Evën me dinakrin e tij. Pra ka një mashtrim të gruas. Prandaj Perëndia nuk vendos pastoresha. Jo sepse është feminist, po ka një mënyrë si Perëndia punon. Dhe Perëndia dëshiron që kisha të mos mashtrohet. Prandaj inkurajojmë, nëse jeni drejtues e vajza, të këshilloheni me pastorin kur merrni vendimin. Nuk ka lidhje me ju. Ka lidhje me mashtrimin që të mos siguroheni që nuk mashtrohemi. Nuk është çështja çfarë duam ne, por çfarë thot Bibla dhe të ndjekim rrugën biblike për të bërë gjëra. Megjithatë, në këtë kontekst kemi që në kohën e shtatzanisë, gruaja ka më shumë probleme se sa ka zakonisht. Edhe shanset janë të larta për të mashtruar. Dhe gjatë këtyre 9 muajve, shpëtimi i gruas nga sulmet e djallit në kohën e shtatzanisë do të vinë përmes dy gjërave. Do të vinë përmes lindjes së fëmijës, shpëton. Nuk do të sulmohet siç sulmohet në kohën e shtatzanisë. Por gjithashtu do të vinë edhe përmes qëndrimit të bashkëshortit edhe të dyve, si do të qëndrojnë në dashuri, në shenjtëri, në këtë kohë së bashku. Pra shpëtimi nga sulmi i djallit në shtatzani. Kjo është ajo që Bibla po na mëson tek e parë Timoteu 2. Jo shpëtimi nga ferri. E parë Timoteut 4:16. Ruaje veten tënde dhe doktrinën, qëndro në këto gjëra, sepse duke vepruar kështu do të shpëtosh veten dhe ata që të dëgjojnë. Edhe këtu është Pali që po mëson Timoteun, që është një pastor, që është një drejtues. Dhe mënyra se si një drejtues duhet të shpëtohet është duke bërë ato gjëra Pali thot më lart, edhe gjithashtu duke qëndruar në doktrinën e shëndosh. Edhe di që në ditët e sotme sulmi bëhet për doktrinën e shëndosh në emër të unitetit, le të lëmë gjitha më një anë gjëra sepse jemi vëllezër. Por Bibla na tregon që mënyra se si do të shpëtohesh është duke qëndruar në disa gjëra dhe gjithashtu duke mbajtur fort doktrinën e shëndosh. Por nuk është shpëtimi për ferrin. Timoteu ishte biri i Palit. Timoteu është i shpëtuar që në fëmijëri. Po për çfarë shpëtimi e thot Zoti? Pali do të shpëtojë dëshminë e tij, sepse ka një mënyrë se si duhet sillet më sipër. Pali do të shpëtojë shërbimin e tij. Pali do të shpëtojë njerëzit e tij që djalli të mos i sulmojë ata. Sepse në qoftë se ke doktrinë të shëndosh, djalli nuk mundet që të sulmojë. E dini si jam poshtë një antar i kishës djallin duke i mësuar doktrinën e shëndosh, duke e rritur nga poshtë duke bërë një djalosh të ri. Prandaj letra parë Gjoni thot djema, po i shkruaj sepse mundet të ligun. Si e mundi të ligun? E mundi duke mësuar doktrinën e shëndosh. Por nëse nuk mëson doktrinën e shëndosh, ngelet një poshtë. Prandaj shpëtimi nuk është për shpëtimin e shpirtit, por është për shpëtim të shërbesës, por është për shpëtim të shpërblimeve që do të marrë, është për shpëtim për dëshmin, është shpëtim për kishën që djalli të mos e përçaj përmes ujqërve që sillen si dele. Filipiani 1:18-19 thot, e çfarë thot, sido që të jetë me shtirje me të vërtet Krishti shpallet dhe për këtë gëzohet dhe madje do të gëzohen, sepse e di që kjo do të dalë për shpëtim, edhe madje për shpëtimin tim, thot Pali, me anë të lutjes suaj dhe me ndihmën e frymës së Jezu Krishtit. Pali ka nevojë të shpëtohet. Në gjërat që i ndodhen Palit do të ndihmojnë në shpëtimin e Palit, edhe lutjet që besimtarët do të jepnin për Palit do të ndihmonin që Pali të shpëtohet. Atë ishte i shpëtuar apo i pa shpëtuar Pali? Ishte i shpëtuar, po për çfarë kishte nevojë të shpëtohej?
Sepse tek Veprat kapitulli 9 Bibla na tregon që Pali u shpëtua. Edhe nëse lexon Veprat, Pali referohet gjithmonë vazhdimisht asaj kohe si një dëshmi e shpëtimit të tij, duke treguar të shkuarën e tij, të tashmen e tij në shpëtimin e tij. Edhe duke treguar gjithashtu edhe të ardhmen si Perëndia e drejton atë. Por Pali kishte nevojë që të shpëtonte dëshminë e tij, të shpëtonte shpërblimet, të shpëtonte shërbimin e tij. Dhe mënyra se si do të bënte ishte duke jetuar atë lloj jete e duke kërkuar që të tjerët të luten. Prandaj kur ne lutemi për bashkëshërbëtorët, kur ne lutemi për kishën, kur ne lutemi për njëri tjetrin, këto janë për shpëtimin. Po do të shohim së bashku, vetëm kuptoni ka dallimi midis shpëtimit. Ka shpëtim që është nga ferri, që është shpëtimi i shpirtit, por ka dhe shpëtime të tjera në fjalën e Perëndisë që nuk janë shpëtimi për shpirtin. Atë do të flasim tani për aspektet e shpëtimit. Tek Isaia, kapitulli 12, shikoni pak 2 vargjet e para. Atë ditë do të thuaj, unë të kremtoj o Zot, edhe pse ishe i zemëruar me mua, zemrimi yt i qetësua dhe më ka ngushëlluar. Ja, Perëndia është shpëtimi im. Unë do të kem besim dhe nuk do të kem frikë, sepse Zoti po Zoti është forca ime dhe kantiku im dhe ka qenë shpëtimi im. Vjen era 2 aspektet e shpëtimit në vargun 2. Zoti është shpëtimi im kohë e tashme. Ka qenë shpëtimi im koha e shkuar. 31 vjet përpara, Zoti u bë shpëtimi im në të kaluarën. Edhe ai hapi sytë e mi edhe gjete një zan që ishte i zhytur në mëkat edhe ishte pa shpresë, pa Perëndi. Dhe Perëndia i hapi sytë atij. Edhe Zoti i dha jetë përmes besimit në Jezu Krisht. Edhe atë ditë Perëndia u bë shpëtimi im. Po kanë kaluar 31 vjet. Edhe ajo ditë ishte koha kur Zoti ishte shpëtimi im. Zoti ka qenë shpëtimi im. Edhe referohem gjithmonë asaj dite, ai ishte shpëtimi im. Po në 31 vjet dhe sot, Zoti është shpëtimi im, por tashmë jo nga ferri. Prandaj do të kuptoni ka aspekte të shpëtimit. Vjen re që thot, unë do të kem besim dhe nuk do të kem frikë sepse Zoti po Zoti është forca ime. E dini çfarë është kjo? Kjo nuk është një shpëtim nga ferri. Unë do të kem besim në gjërat që po kaloj. Unë do të kem besim në sfidat që po kaloj. Unë do të kem besim në vështirësitë që po kaloj. Unë do të kem besim në hallet, problemet, vuajtjet që po kaloj, sepse Zoti është shpëtimi im. Po flas për një shpëtim të tashëm. Dhe vjen re diçka në vargu 3 thotë, ju do të merrni me gëzim ujin nga burimet e shpëtimit. Jo burimi. Burimet. Pra Perëndia është një shpëtimtar. Ai është që shpëton. Ai është uji njëjës i gjallë. Por burimet që ai shpëtimtari ka për ne janë shumë. Edhe kjo është e fuqishme në këtë. Shikoni tek Jona kapitulli 2, 2 dhe 3. Atëherë Jona ju lut Zotit Perëndisë të tij nga barku i peshkut dhe tha: në fatkeqësinë time i thirra Zotit dhe ai më përgjigj nga xhiri i Sheolit ose ferrit. I thirra dhe ti e dëgjove zërin tim. Jona është duke i lutur Perëndisë dhe ai po lutet për 2 gjëra. Ai ka nevojë që të shpëtohet nga 2 gjëra. Ai ka nevojë të shpëtohet që shpirti i tij të shpëtohet sepse ai është në flakët e ferrit duke vuajtur. Dhe ai ka nevojë gjithashtu trupi i tij të shpëtohet sepse trupi i tij është në barkun e një balene. Edhe ka nevojë për të 2 shpëtime. Për shpëtimin fizik, po edhe për shpëtimin e shpirtit të tij. Edhe në vargu 10 edhe 11 thuhet, por unë me zëra lëvdimi do të ofroj flime dhe do të plotësoj betimet që kam bërë. Shpëtimi i përket Zotit. Një shpëtim. Shpëtimi i përket Zotit. Po ka shumë burime. Edhe sapo Jona thot shpëtimi i përket Zotit, 2 gjëra ndodhen me Jonën. Ai del nga ferri dhe gjithashtu del edhe nga balena. Apo jo? Ai shpëtohet edhe fizikisht apo jo? Kjo është ajo që Zoti është duke na treguar. Pra ka 2 aspekte. Një aspekt është shpëtimi i shpirtit tonë, aspekti tjetër është shpëtimi në të gjitha gjërat me të cilat ne përballemi në jetë, dhe ai shpëtimtari i gjërave me të cilat ne përballemi gjatë jetës pas shpëtimit. Prandaj çelësia është, pasi Zoti shpëton shpirtin nga ferri, ti hyn në një marrëdhënie me një shpëtimtar që shpëtimtari yt në jetën e përditshme.
Çfarë do të thotë kjo që ka qenë shpëtimi im dhe është shpëtimi im? Ai më shpëtoi shpirtin tim nga ferri. Është shpëtimi im, domethënë, ai shpëtimi i familjes time. Ai shpëtimi i dëshmisë time. Ai shpëtimi i shëndetit tim. Ai shpëtimi i fëmijëve të mi. Ai shpëtimi nga tundimi. Ai shpëtimi i gëzimit tim nëse më kam vjedhur gëzimin. Ai shpëtimtari mbi gjithçka dhe për gjithçka. Prandaj, ai është shpëtimi im dhe ka qenë shpëtimi im. Le ta bëjmë pak më praktike aspektet e shpëtimit. Shpëtimi nga armiq, te 2 Kronika 20, vargu 17. Nuk do të jeni ju që do të luftoni në këtë betejë. Zini pozicion, qëndroni pa lëvizje, do të shihni lirimin e Zotit që është me ju. Berti Jozafat po rrethohet nga një ushtri e madhe me armiq të shumë që vinë. Edhe Bibla na tregon që Perëndia jep një premtim, edhe njeriu i Perëndis i jep zemër dhe kuraj Jozafatit dhe thotë: qëndroni dhe do të shihni shpëtimin e Zotit. A do të shihni shpëtimin e Zotit çfarë? Nga ferri? Jo, do të shihni shpëtimin e Zotit, do të shihni shpëtimin e Zotit nga armiqt. Pra po flasë për një shpëtim në jetën e përditshme. Sepse për këtë është duke folur. Jozafati e pa shpëtimin e Zotit, ne jemi në luftë frymërore. Edhe djalli na sulmon. E ne përballem me sfida, me luftra, me probleme. Edhe Bibla është libri që na inkurajon dhe na thotë: qëndroni do të shihni shpëtimin e Zotit. 2 Timoteu 4, 16-17. Në mbrojtjen time të parë në gjyq askush nuk më qëndroi pranë, por të gjithë më lanë. Kjo të mos u llogaritet për faj. Por Zoti më qëndroi pranë dhe më dha fuqi që me anën time të shpallja ungjillit të kryej plotësisht dhe ta dëgjoni të gjithë paganët dhe unë shpëtova nga goja e luanit. Ajo që ndodh në jetën e Palit është, Pali fillojnë të ikin shokët një nga një. E braktis një bashkëshërbëtor, braktis një dhe Pali ka ngelu vetëm. Ai është në gjyq, edhe po del në gjyq përpara gjyqit romak. E ndërkohë që del përpara gjyqit romak, të gjithë të krishterët që janë të krishterë, që janë njerëz pranë Palit, kanë frikë të dalin aty sepse nëse dalin në gjyq do kapen edhe do futen brenda në burg. Dhe Pali thotë: të mos u numërohet për faj. Sepse di çfarë bëjmë ne bëjmë luftën me mishin dhe gjakun. Edhe në qoftë se disa bashkëpunëtorë na braktisin, shërbimi është vetëm nga drejtuesi aty, mos i merrni me mish dhe gjak. Ka një luftë dhe është luftë frymërore. Dhe në këtë luftë frymërore djalli çfarë ka bërë? Ka sulmuar një nga një dhe ata kanë ikur. E dini kështu ndodhe edhe me Zotin Jezu Krisht, që Bibla thotë që telet u shpërndan kur godit bariu. Po Bibla thotë që ka një aspekt frymëror të kësaj lufte. Ndërkohë që njerëzit kanë ikur, kanë braktisur shërbimin, braktisur kishën, gjërat kanë shkuar. Pali ka nevojë të shpëtojë nga armiqt, dhe armiqt është Satani. Armiqt janë frymrat e mbrapshta që i mashtruan vëllezërit që u larguan. Vëllezërit nuk u larguan sepse e di, Dema, e dini pse iku në botë? Sepse deshe këtë botë. Fizikisht, secili pati një arsye, ikën. Frymërisht, është djalli që i mashtroi të mos ishin më duke i shërbyer Perëndis. Pavarësisht argumentit, të argumentuar në mënyrë të shëndosh, hallet e mia, problemet e mia, vujtet e mia, fëmia im, një me gjëra. Realiteti është ndryshe, motra dhe vëllezër. Shihni gjërat frymërisht, jo fizikisht. Edhe Pali thotë shpëtova nga goja e luanit. Kush e shpëtoi atë? Zoti ndeti pranë. Zoti ndeti pranë. Dhe në qoftë se ndiheni të braktisur, ka një vend që të ngrini syt tuaj. Ka vetëm një vend, ka vetëm një emër, ka vetëm një Perëndi që do të shpëtojë ju. E do të shpëtojë nga armiqt, do të shpëtojë dëshmin, do të shpëtojë gjithashtu problemet, e do të nxjerrë faqe bardhë përpara Perëndis. Dhe ai është Jezusi. Është Jezusi. E di që kur keni nevojë mund të vini të kërkoni këshill tek unë, hajdeni. Mund të kërkoni këshill te dikush tjetër, shkoni. Por e dini çfarë? Këshilla që duhet të merrni dhe vetmja që duhet të merrni është ka një vend ku duhet të shkoni, jo tek unë. Tek Jezusi. Jezusi është ai që është mbrojtësi i shpirtit tuaj, dhe gjithashtu ai që shpëton juve
në luftra që djale po ju sulmon. Është Jezusi. Mos i merrni fizikisht gjëra. Duke luftuar me filanin. Sepse ai nuk vjen, ai nuk po vjen besnik në kishë, ai gjëra të tilla. Djalli ka sulmuar ata, nuk është çështje fizike, është çështje frymërore. Po ju i rrini në gjojnë dhe bëni luftë frymërisht, jo fizikisht. Pali nuk i bëri atë, mos u numëroj për fat. Edhe sigurisht ata kanë vendimet e tyre. Sepse Perëndia na ka lënë me vullnet të lirë. As djalli nuk ndryn në vullnetin e lirë, as Perëndia nuk ndryn në vullnetin e lirë. Sigurisht ata kanë vendosur të binden asaj që djalli u serviri. Po Pali tha, prisi pak. Unë do t'i lë këto gjëra në vendgjykimin e Krishtit. Unë do t'i lë ata të përballen me Zotin në vendgjykimin e Krishtit. Po sa për mua, unë do të ngres syt nga Zoti. Edhe Zoti është ajo që shpëtoi. Psalmi 18:1-3. Të dua o Zot forca ime. Zoti është kështjella ime, fortesa ime dhe çelusi im. Perëndia im, shkëmbi im ku gjej strem. Mbrojtja im, buroja ime, fuqia e shpëtimit tim, shtria ime e lartë. Unë i kërkoj ndihmë Zotit, që është i dej, thot, për t'u lëvduar, dhe kështu shpëtoj nga armiqtë e mi. Te Psalmi 3, Davidi thot, sa të shumt janë armiqtë e mi, më rrethojnë. Dhe mënyra se si mund të shpëtoj nga armiqtë, ka vetëm një vend. Jezusi është shpëtimi. Jezusi është shpëtimi. S'ka tjetër. Jo vetëm nga ferri, por nga armiqtë e mi. Shpëtimi nga vështirësitë. Ka momente në jetën tonë ne kemi shumë probleme. Dhe nëse nuk keni, prisni që do të vinë momente që do të keni shumë probleme. Do të ketë në momente në jetën tuaj do të keni sfida. Do të keni vështirësi. Do të keni tundime. Ka kohëra që do të duket sikur ne jemi duke ecur në luginën e hijes së vdekjes. Edhe duket sikur vetëm ne na ka kapur ajo vështirësi, ai hall, ai problem. Por Zoti është shpëtimi im, sot. Ka qenë shpëtimi im, dje, është sot, Zoti është shpëtimi im. Nuk po flas për ungjillin e prosperitetit, që shpëtimi i Jezusit është për pasurinë tuaj, po flas për shpëtimtarin pasi e pranori Jezusin. Ai është bareu juaj. Ai është shpëtimi juaj në kohë vështirësie. Isaia 33:2 thot, o Zot, ki mëshirë për ne, që kemi shpresë tek ti. Bëhu krahu ynë çdo mëngjes dhe shpëtimi ynë në kohë fatkeqësie. Prandaj nëse ka ndonjë gjë që kur dikush vjen u kërkon këshill, mënyra më e mirë është se sa ti thoni çfarë të bëhesh, ka vetëm një gjë që mund t'i thoni. Kthehu nga ai që është shpëtimi yt. Ai është shpëtimi në kohë fatkeqësie. Klithja ati. Edhe këtu kemi një klith ndaj Zotit. Te Psalmi 36, vargu 4 deri në 6, unë e kërkova Zotin. Ka një gjë që duhet të bëjmë në vështirësi. Ka një gjë që duhet të bëjmë kur shërbimi nuk po ecën. Ka një gjë që duhet të bëjmë kur bashkëpunëtorët na braktisin ne. Duhet të shkojmë te Zoti. Te Zoti. Në gjuhën tanë duke folur me ata, ai është shpëtimi. Ai është fuqia. Ai është Zoti im. Edhe ai do të shpëtojë shërbesën time. Ai do të shpëtojë dëshmën time. Ai ka fuqi të ngrejë të dekurit nga varri. Edhe ai ka fuqi të bëjë gjithçka në jetën time. Dhe unë besoj atij. Ai Zoti. Ai është krijuesi i qiellit dhe i tokës. Unë e kërkova Zotin dhe ai më përgjigj dhe më çliroi nga të gjitha tmerrat e mia. Çfarë të merron? Shkoni te Zoti. Ata shikuan atë dhe u ndriçuan. Wow. Dhe fytyrat e tyre nuk u turpruan. Sepse kush e kërkoi Zotin dhe u turprua. Ky pikëlluar, klethi, dhe Zoti e dëgjoi, vjen edhe fjalë shpëtim. E shpëtoi. Nuk po flasi për shpëtimin nga ferri. Po flasi për shpëtimin në vështirësitë e përditshme. Nga të gjitha fatkeqësitë e tij. Ai është shpëtimtari për martesën tuaj. Ai është shpëtimtari për shërbimin, shpëtimtari në nevojat. Ai është shpëtimtari në çdo gjë. Bani mend Pietri, dhe nëse krahasojmë shkrimet me shkrimet ka shumë për të mësuar. Pietri është duke u fundosur, edhe ujërat po e mbysin atë. Edhe në librin e zbulesës thot, ujërat janë popull, fise, gjuhë dhe kom. Që do të thotë që do të ketë kora në jetën tonë që duket sikur gjithë bota po na mbyt.
Edhe njerëzit duan të na shtypin, edhe vetëm duan të na zhysin poshtë edhe më poshtë, edhe të ketë situata në punë, do të ketë situata në lagje, do të ketë situata në familje, do të ketë situata të ndryshme që ju përballen me luftë të madhe, duket sikur ju mbysi po ju shtypin. Edhe ashtu si Pietri. Ngriti sytë e tha, o Zot, shpëton. Ato ta njihni fuqinë e Perëndis. A doni ta njihni atë? Hyreni aty. Jo merrni situatën në dorë. Hyreni aty. E do të shihni shpëtimi i përket Zotit. Shpëtimi i përket Zotit. Pali tha te 2 Korintasi kapitulli i parë, në vargun 8 thot sepse nuk duam o vëllezër që të mos dini për shtrëngimin që na ndodhi në Azi, kur rënduam tepër për te i fuqive tona, aq sa u dëshpëruam edhe për jetë. Dhe pali shumë i hapur me Korintasi tregon dëgjoj, më kanë ndodhur ca gjëra vërtet të këqija në jetë. Aq të rënda. Edhe thot për më tepër, vargu 9, ne e kishim në veten tonë vendimin e vdekjes, që të mos besonim në veten tonë, po në Perëndin që ringjall të vdekur, i cili na ka çliruar. Na çliron. Dhe do të na çlirojë. Sepse ai është i njëjtë dje, sot edhe përjetër. I cili na ka çliruar dhe na çliron nga vdekja kaq e madhe, tek i cili ne shpresojmë do të çlirojë edhe më tutje. Kjo është ajo që po flasim. Pa Perëndia është një Perëndi që na shpëton. Isaia 12:2, ja Perëndia është. Jo do të jetë, është. Shpëtimi im. Po nuk po flasim për shpëtimin e shpirtit, sepse ka qenë shpëtimi im, por është shpëtimi im. Dhe thot, unë do të kem besim. Dhe nuk do të kem frikë, sepse Zoti është forca ime. Dhe kantiku im. Le të vazhdojmë. Shpëtimi i dëshmisë son. 2 Timoteu 4, kthehemi ku e lexuam përsëri 16-17 thot, në mbrojtjen time të parë në gjyq, askush nuk më qëndroi pranë thot. Por të gjithë më lanë. Kjo të mos u llogaritet për faj. Por Zoti më qëndroi pranë dhe më dha fuqi që me anën time të shpallja Evangjelit të kryer plotësisht dhe të dëgjonin të gjithë paganët dhe unë shpëtova nga goja e luanit. Ku është dëshmia këtu? Shikoni pak. Mënyra si djalli po sulmon palin është duke sulmuar njerëzit rreth e rrotull. Edhe ajo që ndodh është palit po i largohen njerëzit. E ndërkohë që njerëzit po largohen, si dema më sipër mund të lexoni për shkak të shumë gjërave që kanë ikur në botë, vjen re diçka më poshtë. Vargun tjetër, edhe Zoti do të më çlirojë nga çdo vepër e ligë. Pra pali po thot tani, shpëtova nga armiku, por gjithashtu vazhdon të thot, Zoti do shpëtojë dëshminë time. E dini çfarë? Në qoftë se shikoni njerëz që nuk vinë besnik në kish, qëllimi i djallit është që edhe ju të mos vinin besnik në kish. Në qoftë se shikoni njerëz që nuk shërbejnë besnik, qëllimi i djallit është që përmes tyre, duke i larguar ata të mos shërbejnë besnik, t'ju bëj dhe juve të prish dëshminë tuaj, e të bëni gjëra të liga, siç ata po bëjnë gjëra të liga. Sepse nuk praktiset shërbimi i Perëndisë son. Shikoni gjërat vetëm në këndvështrimin e Biblës. Edhe qëllimi i djallit është në qoftë se ne vim besnik në kish, ne shërbejmë besnik në kish, ne japim Perëndisë adhurimin ton besnik në kish, ne ofrojmë ofertën besnik në kish, po shohim të tjerë se çfarë bëjnë. Hampin edhe jetojnë jetën e tyre jashtë, duke mos jetuar me qëllim. Edhe duke mos i shërbyer Perëndisë, edhe duke mos ardhur besnik. Okej, djalli ka kapur ata. Po vjen re djalli po sulmon dëshminë tuaj, që përmes dekurajimit duke parë se çfarë po ndodh, të bini dhe ju. Ato të bini dhe ju. Sepse disa kanë rënë. Ato të bini dhe ju, sepse disa nuk duan të vinë besnik në këtë kish. Ato të bini dhe ju. Sepse disa nuk duan të shërbejnë Perëndisë, sepse kisha Perëndisë, shtëpia Perëndisë. Por Zoti do t'ju shpëtojë dëshminë tuaj, sepse ju e dini kujt i shërbeni apo. Ju shërbeni Zotit. Ju vini këtu sepse vini për Zotin. Ju bëni gjëra sepse i bëni për Zotin. Ju e dini që nga Zoti do të merrni shpërblimin e trashëgimisë. Po Bibla thotë që dhe Zoti do të më shpëtojë.
Dhe nëse keni qenë besnik deri tani, mos e hidhni poshtë besnikërinë tuaj ndaj Perëndisë. Edhe nëse po sulmoheni me lloj gjërash, bauni tek Ai. Sepse di që ndodh ditët e fundit, e di çfarë ndodh. Njerëzit janë të fokusuar për të jetuar jetën në mënyrë egoiste. Po Perëndia na thret që të jetojmë jetën për të. Dhe fort pak kohë ai do të vijë. Edhe unë besoj Biblën, edhe nëse nuk e besoni Biblën, filloni të provoni as Bibla fjala e Zotit. Se nëse Bibla është fjala e Zotit, atë qëndron në atë që thot Bibla. Por ne do të mblidhemi së bashku. E do të ecim së bashku. E do të shërbejmë së bashku. E do të mbajmë syt së bashku tek i vetmi Zot, tek Jezusi. Prandaj thot, do të më shpëtoj. Do të më shpëtoj. Ai do të shpëtoj dëshminë time. A di që nuk është fort inkurajuese kur njerëzit nuk vinë në kish. Nuk është fort inkurajuese kur njerëzit nuk shërbejnë. Por do të qëndroj, sepse Zoti është i denjë. Do të qëndroj, edhe Bibla thotë, Zoti do të më shpëtoj për mbretërinë e tij. Lavdi atij në jetë jetëve. Motra dhe vëllezër, Zoti do të shpëtoj dëshminë tuaj. Ai do të flasë hyrave. Ai do të fashis tuhin. Ai do të qetësoj shpirtin tuaj në kohë vështirësie. Ai do të mbrojë nga armiqt. Ai do mbrojë dëshminë tuaj. Ai do mbrojë jetën tuaj. Shikoni pak shpëtimi i jetës sonte, Veprat 27, vargu 20 dhe 31. Dhe duke qenë se prej shumë ditësh nuk dukeshin as dielli as yjet, dhe furtuna po tërbohej, na humbi çdo shpresë shpëtimi. Edhe nuk po flet për shpëtimin e shpirtit, humbi çdo shpresë shpëtimi. Edhe Bibla thot pastaj Pali tha kryeqindësit të ushtarëve, po nuk qëndruan këta në anije, ju nuk do të mund të shpëtohen. Për 14 ditë ata hendeshin në gjithë detin me stuhi dhe humbi çdo shpresë shpëtimi, sepse ata ishin vetëm mes stuhive dhe dallgëve dhe pamundësisë që të mund të shihnin dritë dhe shpresë. S'kishte dritë në fund të tunelit. E do të ketë stuhira në jetën tonë, që gjërat do të vinë shumë keq. Edhe jetët tona mund të jenë shumë keq, edhe mund të ketë probleme me shëndetin, mund të ketë probleme që duket sikur shkon deri në vdekje. Ose të ketë halle, edhe ta dini ka jeta të tilla sfida. Sa duket sikur humb çdo shpresë shpëtimi. Po Bibla thot, ai do të mbajë jetën tuaj. Ai do të mbajë jetën tuaj. Ai do të garantojë jetën tuaj. Ai do t'ju ruajë ju. Për sa kohë që ai ka një plan me ju, dhe akoma nuk ka mbaruar koha që t'ju marrë në shtëpi, ai do t'ju mbrojë ju. Nuk janë mjekët. Nuk janë gjërat që janë rreth rrotull. Nuk janë fuqia të mbështetur në gjërat që unë mendoj që do të zgjasë jetën. Është Zoti që zgjat jetën. Është Zoti që mbron jetën. Ai është shpëtimi. Prandaj thuhet vetë shti ecën mbi ujëra. Vetë shti detit i flet. Ai u flet këmbëve. Në zjarr vallë kush qëndron krameje, vetë ti qëndron. Në ato prova, në ato vështirësi, në ato sfida, Jezusi ishte aty. U shton por si një luan. Gjakun dert por si një qenj. Dhe shërimi në duart e mban ai. Pra pasi shpëton Zoti shpirtin nga ferri, ti hyn në një marrëdhënie me një shpëtimtar që të shpëton ditë pas ditë pas dite. Jo për shpëtimin e shpirtit, po për shpëtimin e shërbimit, të shpërblimeve, të dëshmisë. Prandaj Pali tha, sepse e di që kjo do të dalë për shpëtimin tim. Edhe Pali kishte nevojë që të shpëtohej, por nuk po flet për shpëtimin e shpirtit. Të shpëtohej në jetën e përditshme nga gjitha gjërat që vinin në luftë kundër tij. Për cilat folëm më sipër. Pra ka disa kuptime shpëtimi. Po ka dhe dy aspekte. Aspektin e shpirtit dhe aspektin e jetës së përditshme në të cilat ne përballemi. Edhe Zoti është shpëtimi në aspektin e jetës së përditshme. Dhe nëse keni pranuar, ai ka qenë shpëtimi juaj. Dhe është bërë shpëtimi juaj. Ta të flasi për burimet e shpëtimit. Isaia 12, 2 dhe 3 thot, ja Perëndia është shpëtimi im, unë do të kem besim dhe nuk do të kem frikë, sepse Zoti është forca ime dhe kantiku im dhe ka qenë shpëtimi im. Ju do të merrni gëzim ujin, jo ujrat, ujin njëjës. Nga burimet shumës, të shpëtimit njëjës. Të gjitha burimet e shpëtimit janë në një shpëtimtar të vetëm. El Shaddai është Perëndia që të mbështet ty. Jehova është sundimtar absolut që bëhet i njohur.
Jehova Nisi, Zoti lufton armiqt për ty. Jehova Ra, Zoti të ushqen dhe të drejton, ai është bari yt. Jehova Jire, Zoti siguron për ty. Jehova Rafa, Zoti të shëron ty. Ai ka pushtet mbi sëmundjet. Jehova Shalom, Zoti të ngushëllon dhe të jep paqe. Jehova Shama, Zoti është atje. Ku është problemi, atje është Zoti, nuk është i largët. Ai zgjidhja e problemit tënd. Jehova Cidenku, Zoti të bën të drejtë ty. Jehova me kodishën, është Zoti që të veçon ty. Tani, nëse krahasojmë shkrimet me shkrimet, te Isaia thot, unë jam Zoti. Dhe veç meje nuk ka shpëtimtar tjetër. Dhe kjo ka shumë rëndësi për të kuptuar. Sepse kur Jezusi lindi, Bibla thot që ai quhet shpëtimtar. Dhe nëse ka një etiket që do të lexosh Jezusit, do të lexosh etiketën shpëtimtar. Shpëtimtari martesës time është Jezusi. Shpëtimtari problemeve të mia është Jezusi. Shpëtimtari jetës time është Jezusi. Shpëtimtari shëndetit tim është Jezusi. Shpëtimtari shërbimit tim është Jezusi. Shpëtimtari keshës time është Jezusi, në fakt kisha e ti. Shpëtimtari e gjithçka me të cilën përballem është Jezusi. Ai ka emër shpëtimtar. Jo vetëm nga ferri, po shpëtimtari çdo gjë me të cilat ju dhe unë përballemi. Ai është shpëtimtari, sepse sot në qytetin e Davidit janë 4 mësime që kanë lidhje me Jezusin, prandaj nisa këtë seri. Sepse sot në qytetin e Davidit lindi për ju një shpëtimtar, çdo gjë në jetën e përditshme, jo vetëm nga ferri, që është Krishti, Zoti. Ka burime në të. Sepse thot burime të shpëtimit. Ka burime për shërbesën, ka burime për të qenë baba, ka burime për të qenë prind, ka burime për të qenë nën, ka burime për të qenë fëmijë, ka burime për të qenë një pastor, ka burime për të qenë vjak, ka burime për të qenë një shenjtor i Perëndis. Ka burime për gjithçka. A keni nevojë për shpëtim diku? Ai është shpëtimi. Jezusi. Prandaj veç ti e të mbyllura. Veç ti deti ti flet. Kur janë në zjarr, vetëm ai është aty në zjarrin me të cilën ti përballesh. Dhe do të mbrojtë. Zoti na ndihmo të hap sytë tanë, të shohim sa i mahnitshëm është, sa i plot fuqishëm është. Vetëm për këtë kemi nevojë. Dhe vetëm ai është nevojë. Do të merrni me gëzim ujin nga burimet e shpëtimit. Po të shikoni pak, të krahasoni fjalën burime, do të mësoni shumë nga këto. Sansoni u gjallërua pranë një burimi. Bibla thot që Perëndia i dha një burim dhe ai piu ujë dhe u gjallërua. Gedeoni e vendosi ushtrinë e tij pranë një burimi. Gjyqtar 7 vargu parë. Pritshmëria është e lidhur me burimin. Zanafilla 49:22. Jozefi është një deg e një druri frutëdhënës, një deg e një druri frutëdhënës që ndodhet pranë një burimi. Shpëtimi është e burimi. Fruti është e burimi. Mbrojtja është e burimi. Nusja me çfarë fjala gjendet e burimi. Që se doni nusën. E dini ku e gjeti shërbëtari nusën për Isakun? Pranë një burimi. Edhe ky është Jezusi. Gjani 12 thua ditën e fundit, në ditën e madhe të festës, Jezusi u çua në këmbë dhe thirrë duke thënë, nëse dikush ka etje, ja burimi. Jezusi është burimi. Le të vetë takon të pi. Jezusi është burimi. Është ujë i gjallë. Te Zbulesa 22, Bibla na tregon që nga Perëndia del një lum. Thot, dhe më tregoi lumin e pastër të ujit të jetës, të shkëlqyer si kristali, që dilte para fronit të Perëndis dhe të qenjit. Siç thot një këngë, është një lum i pastër nga Jezusi gufon. Atje është shpëtimi. Po, nga ferri, por edhe shpëtimi i jetës përditshme. Që mëkatari lanë, te kur ata afrohen. Te kur ata afrohen. Te kur ata afrohen. Dhe Bibla thot që
Ai quhet fjala e Perëndisë dhe është fjala e mishëruar dhe ky libër është fjala e Perëndisë dhe fjala e shkruar. Gjoni 15, Bibla në thotë që është ujë, edhe është ujë gjallë, sepse te Hebrejnë 4:12 fjala e Perëndisë është gjallë. Edhe këtu është ujë gjallë, tek ujërat afrohu. Tek ujërat afrohu. Ka jetë për ty, tek ujërat afrohu. Ka veç një vend, te Jezusi, po dhe tek ujërat afrohu, te fjala e Zotit. Jeremia 2:13 thot, habituni o qej me këtë, lebetituni dhe dëshpërohuni. Shumë, thot Zoti. Dhe më thë Zoti po thot, di qëfar, habituni. Ka një habit madhe, o qej, apo shikoni, habituni, lebetituni. Ka diçka që po ndohë, thot Zoti. Kam praktisur ujnë. Ujnë e gjallë. Shpëtimin, kam praktisur mua, thot. Shpëtimin që ata kanë nevojë. Dhe Bibla thot, në vargu 2, po rendin drejt sternave që nuk kanë ujë. Edhe është duke praktisur Zotin, shkon drejt botës, që të shuan shpirtin, të shuajnë etjen. Edhe bota nuk u jep ujë, sepse ka diçka me të cilën ata mbajnë, dhe bota, çdo gjë që bota ofron, ka diçka që ti mban, do të pirë, po nuk pi dot. Gjithçka që ti merr në botë, gjithçka që merr, rend vrapon, edhe ti kërkon të mendo shuash etjen për këtë, qoftë kjo nga materializmi, qoftë kjo nga seksi, qoftë kjo nga arsimi, nga çfarë do gjë që ndodh, ti kërkon ta shuash malli, ta shuash, edhe djalli të mashtron në këtë, edhe ti do të pish, edhe sa më shumë ti përpiqesh, ti ngjesh më jetu, ti vrapon, edhe thot Zoti, lebetituni. Ata kur nuk do të shuajnë etjen e tyre. Do të vdesin të etur aty, larg burimit. Sepse nuk do të shuajnë etjen e tyre. Lebetituni, thot Zoti. Edhe thot, sepse populli im ka kryer 2 të këqija. Më ka praktisur mua burimin e ujit të gjallë. Për të shkuar në botë, për të hapur sterna që nuk mbajnë. E dini atë shprehen të qonë në qezëm dhe t'jep ujë me shosh? Edhe kështu bëni i shpëtuari ku shkon në botë. Edhe ka etje, shpirti e ti, etje. Edhe ai merr gjëra që merr nga kjo botë. Nga fama, nga pasuria, nga shlodhja. Dini çfarë pushimi është në Zotin, motra dhe vëllezër, nuk është në gjëra. Paqja është në Zotin, nuk është në gjëra. Pushimi është në Zotin, nuk është në gjëra. Sa kohë do të vazhdoni të mashtroheni? Edhe ti e merr atë, edhe të pish atë, edhe ti nuk e shuan e ti. Sepse këtë gjë në botë. Këtë gjë. Ndoshta do marr pak këtu ndim, pak atje. Dhe krishterët vazhdojnë të mashtrohen. Zoti thotë, shkon me popullin tim. Ka nuk shkon. Është gjë e tmerrshme për Zoti kur kërkon diku tjetër për të shuar etjen. Kur kërkon ndihmën diku tjetër. Shërimin tënd diku tjetër. Mbrojtjen tënde diku tjetër. Është e tmerrshme për Zotin. Prandaj vargu më poshtë. Shikoni çfarë thot vargu më poshtë e Jeremia. Sa po thotë kam praktisur Zoti burimin e ujit të gjallë. Shëromo Zot. Shëromo Zot. A dini kush është burimi i shërimit tuaj? A di kush është burimi i shërimit në çfarë do lloj problemesh? I shëndetit tuaj, mbrojtjes tuaj, dëshmisë tuaj, familjes tuaj, fëmijëve tuaj, shërbimet tuaj. Shëromo Zot. Ka vetë një. Si të praktis Zotin unë, si të praktis Jezusin unë. Sepse pranë teje, thot Psalmi 36, është burimi i jetës. Me anë të tridhësatën e shëndrit. Ne du të kthehemi tek ai. Ne du të ngrem sytë tek ai. Hebrejt 12, kthehemi sytë nga Jezusi. Edhe unë dua të pyes. Ku po pini ujë? Ku keni pirë gjatë gjithë javës? Ju mendoni se shpirti juaj po shuhet, por di çfarë nuk po pini asgjë. Apo pini ujin e gjallë? Nuk është thjesht, apo lexoni Biblën. Ju keni nevojë për shërim. Dhe sa më shumë ju mashtron djalli, më shumë rendi dhe më shumë e ndjeni të dobët, të dropitur, të etur. Dhe kur nuk do të shuani etjen në këtë botë, motra dhe vëllezër.
Ka vetë një burim. Është Jezusi. Është fjala e Perëndis. Le të ulim kokën tonë. Le të përdulemi të kthehemi te Jezusi. Le të mos braktisim burimin e ujit të gjatë. Le të mos braktisim marrëdhënie me Perëndin. Le të mos braktisim Jezusin për ujë të ndotur në këtë botë, që me qëra fjala as nuk t'i jep ujë. Le të kthehemi te Perëndia e shpëtimit tonë. Le të drejtojmë syt nga ai. Drejteje ngre syt, drejteje që ulën në qiell. Mos e lini djallit të vazhdojë t'ju mashtrojë dhe t'ju mashtrojë. Po Zoti na ndihmoft në hap syt. Edhe Zoti të ndihmoft në hap syt. Merr vendime të mençura, duke i besuar Biblës fjalës së Zotit. Ai të fton, ani tek unë, ju që jeni të lodhur. Ani tek unë, ju që jeni të lodhur. Dhe unë do t'ju shloj. Dhe unë do t'ju jap paqësim. Dhe unë do t'ju jap gëzim. Dhe unë do t'ju jap lumturinë. Ju e dëshironi.